Përshëndetje të nderuar shikues, jemi bashkë në studio me zonjën Irma Gjana, bashkë do të flasim për Western Balkan University, rreth arritjeve edhe bashkëpunimeve të fundit të këtij universiteti. Përshëndetje Irma, mirë se vjen. Mirë se u gjeta. A mund të na tregosh se si ka ndikuar akreditimi institucional i universitetit juaj? Western Balkan University është një institucion i arsimit të lartë që pa çka që është shumë i ri, në shumë fusha tregon që ka arritje të jashtëzakonshme. Pikërisht ndërthurja e praktikave njërë me mësimdhënien, bën që studentët tanë të jenë avantgard në krahasim me gjithë kolegët e tjerë, studentët e tjerë në universitetet që ne njohim. Kuptohet, neve kemi kaluar disa cikle në këto momente dhe akreditimi ka qenë njëri prej tyre. Sa po kemi përfunduar akreditimin institucional, gjë që mendojmë që do ndikojë shumë pozitivisht dhe tek arritjet e mëtejshme të institucionit. Por po them, janë një gamë e gjerë arritjesh dhe mundësish dhe bashkëpunime që universiteti i mendojnë që janë edhe ato që do hedhin themelet dhe bazat e sukseseve të mëtejshme. Universiteti juaj gjithashtu ka një bashkëpunim shumë të ngushtë me Cambridge School of Medicine. Apo na tregoni pak rreth kësaj? Ne që në fillim të fare, kur e kemi konceptuar të gjithë fakultetin e mjekësisë në Western Balkans University, kemi tentuar që të bëjmë më të mirën dhe për këtë kemi bërë edhe hapa për të marrë në bashkëpunime dhe për të bërë ndërlidhje me institucione shumë prestigjioze dhe shumë serioze të mjekësisë, siç është dhe Universiteti i Cambridge. Dhe pikërisht në formulimin e kurrikulës që neve kemi tek mjekësia në universitetin tonë, kemi marrë bashkëpunimet e tyre, kemi bërë një sinergji të punës dhe të arritjeve që ata kanë pasur më përpara, po edhe të metodave më të reja në mësimdhënie, dhe kjo ka arritur në një fryt shumë të mirë, mendoj, në një rezultat shumë cilësor, përsa i përket mësimdhënies, është një mësimdhënie moderne, po kur gëshërtohet shumë fort praktika me teorinë, dhe neve këto po e përsëris dhe njëherë tjetër, praktikat i kemi që në vitin e parë të studimit, ndryshe nga shumë universitetet të tjera, sepse mendojmë që profesionistët më të mirë të ardhmes janë ata që kanë mundësinë që të bëjnë praktika më shumë dhe kanë mundësi që të jenë pranë pacientit që në hapat e tyre të parë. E qartë, së fundmi ju keni bashkëpunim edhe me partnerët e rinj që janë spitalet amerikane në Kosovë. Si është zhvillimi fushës, si do të ndikojë kjo në zhvillimin e fushës së shëndetësisë në Kosovë dhe themi kështu edhe në rajon? Si që thashin qik më përpara, për ne është shumë rëndësishme njerë që studentët të kenë mundësinë e praktikave. Dhe ku më mirë se sa në spitale mund të bëhen këto praktika për profesionistët që do jenë pikërisht profesionistët e mjekësisë. Dhe pikërisht të marrëdhënie që neve kemi me institucione si që janë spitalet amerikane apo spitali Hygeja që është në Tiranë, janë mundësira të arta për studentët tanë që të bëhen këto praktika dhe të arrinë që të bëhen profesionistë të shkëlqyer. Duke u bërë profesionistë të shkëlqyer, kështu ata ndihmojnë edhe fushën e mjekësisë si në Kosovë, Shqipëri dhe në rajon, por edhe më gjerë, kudo që ata do shkojnë të punojnë. Ne kemi nevojë për mjekë cilësor, ne kemi nevojë për profesionistë që din ta bëjnë punën e tyre më së miri dhe prandaj ne po bëjmë këto bashkëpunime me institucione të tilla që janë serioze, por ama do mundohemi që të bëjmë edhe akoma më shumë cilësi, do sillim më shumë cilësi si në aspektin e spitalor, po ashtu edhe nga ana akademike. Gjithashtu, ka mundësi për studentët, me sa kam informacione, për të punësuar në rjetin gjerman të spitaleve median. Si ndihmon ky bashkëpunim në profesionalizmin e studentëve? Normalisht me spitalet median është vetëm një nga bashkëpunimet tona dhe kuptohet bashkëpunimet vetëm do shtohen. Spitalet median janë një grup shumë i madh spitalesh në Gjermani. Kuptohet ne nuk duam që studentët tanë të largohen nga vendi i tyre, por nuk i mbyllim dyert absolutisht për gjithë ata që duan të marrin eksperjenca, të shkojnë të mësojnë diçka të re dhe pse jo të kthehen edhe një herë tjetër në vendlindje. Ne kemi mundësira që studentët të shkojnë kudo dhe kjo është pikërisht një nga ato mundësi që neve japim studentëve tanë. Që ata të jenë të lirë pastaj të vendosen, edhe pse dëshira jonë gjithmonë është që ata qëndrojnë këto. Ajo është dëshira e të gjithëve. Ne duam të bëjmë profesionistë shumë të mirë kudo që ata të jenë, të kenë mundësinë që të jenë të suksesshëm dhe emri si i universitetit po ashtu edhe i Shqipërisë dhe i Kosovës, nëse ata do jenë nga student nga Kosova, pse jo të dëgjohet kudo në përbot, vetëm për mirë. Shumë bukur. Si funksionon programi i punësimit të garantuar nga Western Balkan University pranë kompanive partnere dhe cilat janë përfitimet e këtij programi për studentët? Atëherë ne studentët tanë
përveç praktikave, përveç punës teorike, përveç laboratorëve që kemi në universitet, i ofrojmë edhe mundësinë që ata të bëjnë internshipet paguara përgjatë sezonit veror ose përgjatë viteve akademike. Që në vitin e parë kemi mundësi që në këto institucione që ne i kemi partnere, të bëjmë ndërlidhjen me ta dhe studentët, jemi një lloj ure lidhse, dhe ata kanë mundësi që të shkojnë atje dhe të fillojnë internshipet të paguara. Ndërkohë që bëjnë këto internshipet e paguara, kanë mundësi që të marrin një eksperiencë, të përfitojnë dhe të bëjnë profesionist më të mirë. Kështu që në moment që mbarojnë dhe shkollën, ata kanë një eksperiencë pune, kanë një aftësi ndryshe për sa i përket profesionit të tyre dhe gjithashtu kanë edhe një komoditet ekonomik nëse mund ta themi deri diku, sepse edhe kjo është një pjesë që ata janë të paguar. Të gjitha këto plotësojnë një komponent shumë të rëndësishme që është, siç po e them edhe përsëris gjatë gjithë kohës, të profesionistëve të ardhshëm që neve i duam që t'i formësojmë në universitetin tonë. E qartë, Irma, të falenderoj shumë për gjithë këto informacione që ndave me ne dhe shikuesit tonë, edhe faleminderit që vazhdimisht po ofroni mundësi të reja për studentët. Ju falenderoj unë, do doja vetëm të shtoja një gjë të vogël nëse është e mundur, për studentët nga Kosova, por jo vetëm, ne kemi edhe bursa studimi, për studentët nga Kosova kemi 30 bursa studimi në programe të ndryshme që ne ofrojmë. Prandaj unë i ftoj, me sa di ka edhe një panajer edukimi në ditët në vazhdim, dhe i ftoj që ata të marrin pjesë dhe pse jo të pyesin në lidhje me këto mundësi që i ofron universiteti ynë, sepse kanë mundësi që të bëhen profesionistë të fushave të ndryshme, pa paguar asgjë, sepse mund të përfitojnë edhe nga bursat e studimit. Ju falenderoj. E qartë, faleminderit shumë. Shikues të nderuar, kaq sa i përket kësaj interviste, gjitha informacionet e tjera mund t'i gjeni edhe në websajtin e Western Balkan University. Mirupafshim.